Ushtrimi 7. Paraqitjen e drejtë standarde numrin. Kemi numrin 16.000. Numrin X, themi, e paraqitim në drejtë standarde, në qoftë se gjejmë një numër A, që është më i madh barazë 1 dhe më i vogël se 10, në mënyrë që X-i të jepet A herë 10 në një fuqi N. Atëherë, tek numri 16.000, në qoftë se ne vendosim një presje midis 1-shit dhe 6-s, numri 1 presje 6 është plotëson kushtet, pra që të jetë më i madh barazë se 1 dhe më i vogël se 10. Atëherë ky numri do shkruhet si 1 presje 6, që shumëzon 10 në çfarë fuqie? Tërshojmë, presja nga këtu është zhvendosur 4 shifra majtas, që do të thotë kemi shumëzuar me 10 në fuqi të, pra duhet të shumëzojmë me 10 në fuqi të 4 në mënyrë që të përfitojmë përsëri numrin që kishim. Numri tjetër është 0 presje 0, 0, 12. Tërë të gjejmë një numër që është më i madh se 1, më i madh barazë dhe më i vogël se 10. Ky numër është pikërisht 1 presje 2-shi, prandaj ky do shkruhet 1 presje 2 që shumëzon 10 në çfarë fuqie? Presja tani nga këtu zhvendoset këtu. Dhe që ne të përftojmë numrin që kishim, pra 0 presje 0, 0, 12, kur zhvendosemi nga majtas djathtas, shumëzojmë me 10 në fuqi negative. Me që se imi zhvendosur 3 shifra, do kishim 10 në fuqi minus 3. Tjetri është 0 presje 105. Atëherë, kësi do shkruhet? Do shkruhet si 1 presje 05. Në çfarë fuqie? Presja zhvendoset një shifër djathtas, kështu që do ishte 10 në fuqi minus 1. Në këtë mënyrë i kemi shkruar pra të tre këta numra, po ashtu mund veprojmë dhe me shumë numra të tjerë në trajtet standarde.